Suria, Et-Tekwir, Mekase, 29 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Kur dielli të mblidhet e të humbë shkëlqimin, kur yjet të rëzohen dhe malet të lëvizin tutje, kur devet barse të braktisen dhe egërsirat të tubohen, kur detet të vlojnë dhe shpirtrat të bashkohen me trupat, kur foshnja e varrosur për së gjalli të pyetet për çfar faj ishte vrar, kur fletët të shpërndahen dhe qielli të zhvishet, kur xhehenemi të flakëroj dhe xheneti të afrohet, atëherë çdo kush do të marrë vesh çfarë kishte përgatitur për këtë ditë. Betohem për ata planete që tërhiqen, që lindin e perëndojnë, për natën kur bie terri e për agimin kur nis të zbardh, se ky Kur'an është fjalë e kumtuar prej një të dërguari fisnik, që zotron fuqi dhe pozit lartë te Zoti i Fronit, e që është i respektuar atje dhe besnik. Shoku juaj nuk është i marrë, ai e ka paratë në horizontin e qartë dhe nuk mbulon as një të fshehtë prej së padukshmes. As ky Kur'an nuk është fjalë e djallit të mallkuar. Prandaj, nga po ja mbani? Ai është veç se këshill për botët, për secilin nga ju që dëshiron të ndjek rrugën e drejtë. Por ju nuk mund të dëshironi, përveç se me vullnetin e Allahut, Zotit të botëve.